Lëvizja Socialiste për Integrim ka artikuluar qëndrimin më të ashpër që prej ndryshimeve kushtetuese të 21 prillit, këtë herë për kodin e rizgjedhor. Petrit Vasili, sekretari përgjithshëm i kësaj force politike, akuzoi leadershipin e dy partive të mëdha për komplot kundër votës së lirë. Vasili tha se reforma po orientohet në drejtim të përjashtimit të LSI-s nga procesi administrimi dhe numërimi të votave me qëllim manipulimin e rezultatit në zgjedhjet e përgjithshme 2009. Në këtë situatë, LSI mblodhi një ditë më parë kryesinë e partisë. Kryesia e Lëvizjes Socialiste për Integrim e mbledhur në një mbledhje të jashtëzakonshme të saj, ka vendosur unanimisht fillimin e një reagimi të gjerë mbar popullor, shumë të ashpër, të pandalshëm. Kryesia ka vendosur thirrjen e konventës së jashtëzakonshme të hënën në orën 12 në Pallatin e Kongresëve në Tiranë. Këta dy fashistë dhe diktatorë, Rama dhe Berisha, si dhe kasta që përfaqësojnë, le ta dinë sot se ne nuk do të lejojmë në asnjë mënyrë funksionimin e atij parlamenti të turpshëm që pasi zhbëri kushtetutën, kërkon sot të zhbëj votën shqiptarëve dhe as plumbat e dhuna e tyre nuk na ndal dot. Por pjesë e aksionit politik të Lëvizjes Socialiste për Integrim do të jetë dhe bllokimi i punimeve të kuvendit deri në rivendosjen e asaj që u cilësua, legjitimiteti votës së lirë dhe demokracisë në vend.